Santjana Maloku është ish banorja e shtëpisme të famshme në Kosovë. Së fundmi, ajo ka folur lidhur me eksperiencën e saj brenda formatit, si dhe përfituesin e edicionit Lombard Saliu. Santjana u eliminua prej garas vetëm një javë para se të zhvillohej finalja. Për të, çmimi i madh që fitoi Lombardi nuk ka qenë merituar, ku ka shtuar. S'mund të them që ka fituar me merit, sepse unë me Lombardin kemi pasur shumë debate, dhe unë shpesh në për debate e kam demoluar Lombardin. E din vet ai, u shpreh Santjana. Megjithatë, ajo shton një vlerësim pozitiv për karakterin e tij. Por nuk është një djalë i keq, është shumë djalë i mirë, deklaroi ajo. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Lombardi u shpall fituese edicionit, duke fituar çmimin prej 124.000 eurove.